ndodhi. Dhe është mirë sepse gjithmonë duhet dalë diçka, ta shohim se çka bën ato mendimet negative dhe energjitë negative që ne i akumulojmë brenda nesh. Edhe ne kur përballemi me ato, ato më njëherë na nxjerrin sfida. Edhe përderisa unë ju his sfidave, por e kam avniun që më mbron, kështu që po. Pra, do të keni kujdes. Njerë zhagas, më ndaj tesë, më ndaj. Ok? Do më thonë, nevoja ose dashja, na fut në një botë e cila është me kufizime. Dhe folëm për kufizimet në fillim. Të kesh nevoja është armiku më i madh i gëzimit. Por ne duhet arrim tek një vend ku nuk kemi nevoja. Ajo është qëllimi i këtij trajnimi sot. Të arrim të një vend ku s'kemi nevoja ose s'kemi dëshira që ata pastaj kur ti një gjë e lën të shkojë, atëherë ajo vjen. Kjo nuk do të thotë se nuk do plotësohet ajo dëshirë që e ke, por kur e ke vazhdimisht mendjen tek ajo dëshirë edhe ti e bllokon. Pse e bllokon? Ja pse. Në fjalorin etimologjik, kuptimi i fjalës dëshirë, desire, dëshirë e zjarrt, është uri ose kërkim emocional drejt arritjes të diçkaje, ta kesh në posedim të një objekti, është një lloj apetiti ose është një lloj besoj se ndjenin brenda jush, një dëshirë fizike, është një epsh për diçka, nga fjala frengishte, desir, është diçka për të cilën ne vuajmë shumë që ta kemi. Edhe kur fillojmë nga ajo vujqe, atëherë, si thot ligji i tërheqjes, prap ta sjell vujqen, sepse ti e kërkon diçka nga mungesa. Nga nevoja, nga vendi i mungesës kërkon diçka që nuk e ke. Për shembull, pse është ajo thonja se të pasurit gjithmonë bëhen më të pasur? E të varfrit më të varfër, sepse të pasurit kur mendojnë për diçka, ato nuk mendojnë nga mungesa, ato mendojnë se e kanë dhe e bëjnë. Nuk e fillojnë nga mungesa. Ta shofim cilin është qelsi për të zotruar veten. Është të kuptosh se mungesa e dëshirimit është qetësi. Dëshirimi, lakmia, dashja, është një grop pa fund, që nuk mund të mbushet kur. Se për shembull njerëzit që bëjnë miliona, bëjnë akoma më shumë miliona, bëjnë, nuk ngopen. Sepse mendojnë se diçka që do e bëjnë jashtë, do i plotësoj atë shprastirën që është brenda tyre. Dëshirimi është nëna e të gjithë emocioneve shqetësuese dhe çdo paqeje. Dëshirimi është shqetësimi i paqes dhe gëzimit të natyrshëm. Ju pra mund t'i keni të gjitha nëse dëshironi diçka, mund t'a keni, duke siguruar ju lëshoni të shkojnë ndjenjen duke e dashur ato. Si në rrushë si që keni ju sot dhe toja pëse nuk kisha shënuar të shira më të më ba. Për shkak të atyre limitimeve. Por që jam shumë e lumtur që atë ditë vendosa të vi në seminar, sepse që atë ditë dhe në këto 4 vite që më kanë ikur kaq shpejt pa e ndjerë, më ka ndryshuar jeta dhe jam shumë e lumtur që e njoh mimozën nga YouTube-i dhe që jam pjesë e Empower. Nëse manifestimi është pozitiv, atëherë sigurisht që ju keni arritur që vërtet e doni veten tuaj. Treguesi më i miri i asaj që ne zihemi brenda është manifestimi. Nëse manifestimi është pozitiv, atëherë sigurisht që ju keni arritur që vërtet e doni veten tuaj, vërtet ta aprovoni veten tuaj dhe vërtet ti kishit larguar gjithë limitime. Mirë, por nëse manifestimi ka limitime të ndryshme, se i përket lumturisë në familjen tuaj, se i përket suksesit në biznesin tuaj, ose se i përket suksesit në marrëdhënie me njerëzit tjerë, nëse diçka shfaqet e cila është
negative dhe nuk ju pëlqen, atëherë ka diçka që mund të jetë, siç e quaj tek trajneri, deklaroni fuqinë tuaj, të cilin edhe ju që jeni sot antar të ri, do të keni mundësi ta. Është trajnimi i fuqishëm që kemi bërë na empower dhe vazhdojmë ta shfaq fuqinë e ti vazhdimisht, sepse e fundit që ishte tana, trajnimi i fundit që ishte tana, vërtet, se ne kur themi, unë nga një kur themi, se ajo që ne ju anësër, ne përdori një një të tonë, e duham, s'duham e përdore, qoftë t'i shka e cila do të sjell rezultatet mira për ju, ose për ne, qoftë t'i shka e cila, do shta... Kur nuk sjell rezultate, ne nuk e vendosim si pjesa e empower. Por, pse ajo vetja jonë që ne jemi vërtet, ka nevoja shumë për dashuri. Okay. Si që thash, do të thot jetë ajon për në përgjithësi është ajo që mendojmë dhe mendimet pastaj sjellin emocionet dhe emocionet pastaj sjellin manifestimin e rezultateve. Tani si ne përballemi me emocionet? Gjatë gjithë jetës sonë si jemi përballë me emocionet? Ka katër mënyra me të cilat unë i kam cek sot këtu, me cilat ne përballemi me emocionet dhe para është i shtypim emocionet. I fshehim emocionet, dhe kjo është forma më e zakonshme, por gjithashtu forma më e rrezikshme. Pse? E sepse duke i shtypur gjërat negative që ka ndodhur, duke i shtypur, ato kanë krijuar prototipet ndryshme të cilat pastaj janë në nëndijen tonë, edhe gjithë shka që është në nëndijen tonë, vibron frekuencën e cila sjell rezultatin që ne e shohim në përditshmërinë tonë. Pra kjo mënyrë e përballjes me emocionet nuk është e mirë. Nuk është e mirë për ju. Që ta dini sot e tutje, pasi të përfundoj këtë seminar. Momentin që ju doni ta shtypni një emocion që vjen, qoftë nga një situatë e cila ka qenë shumë negative në kaluarën dhe ju nuk doni të përballeni me atë, sepse me një diçka e cila ka ndodhur në të kaluarën ose diçka e frikshme, por është frika më e madhe që keni. Ta dini se ajo është veç fundi i fundit ku ju jeni. Nuk ka diçka më poshtë ajo, prandaj duhet bëjmë diçka që të shkojmë në atë pjesën tjetër, në anën tjetër, të asaj kush ju jeni. Pra mos e shtypni dhe mos e fshihni energjinë, emocionin, por përballuni me ta. Mënyra dytë me të cilën ne merremi me emocionet është i shfaqim ato. I shfrym ato. Për shembull me një person i cili na solli diçka, një ndjenjë negative, na tha diçka negative, ne fillojmë me bërtasjen edhe shfrym çdo gjë që kemi për atë person. Domethënë e shfaqim. Ka persona të cilët flasin shumë, edhe mendojnë se në atë formë nxjerrin nga vetja atë që e mbajnë në vete. Mirë, po pastaj pasi kanë folur shumë, pastaj fillojnë të fajsojnë vetëm se kanë folë shumë. Prandaj, një nga mësimet shumë të fuqishme në empower është të mos flasim, por të dëgjojmë, sepse kemi dy vesh edhe një gojë dhe duhet i përdorim në mënyrë proporcionale. Gjithmonë, goja i bën gjithë problemet. Ajo që e flasim me gojë i bën problemet ose kryon gjërat mira. Nëse analizoni jetën tu, qka keni folë deri dje, ose cilat kanë qenë fjalët që i keni përdorur, atëherë do ta shihni sepse rezultatet janë të tilla siç janë. Gjasë, nëse flasim shumë, vërtet pastaj ndihemi fajtor, ndërsa nëse nuk flasim dhe dëgjojmë tjetrin, atëherë ndihemi se kemi kontroll edhe në bisedë me personin tjetër, edhe në kontroll ndaj vetes sonë. Pastaj pjesa tjetër e treta me të cilën ne përballemi me emocionet është aratisja ose ikja. Çka bëjmë? Do të thonë, në vend se të përballemi me emocionet negative ose problemet me të cilat përballemi, me sfidat që kemi, në vend se të përballemi me to, ne ikim. Çka bëjmë? Shikojmë një film, dëgjojmë muzikë, dikush pi alkool ose dikush gjithashtu merr edhe drogë, edhe është bërë varësi kjo pjesë.
Vetëm e vetëm ikish. Për shembull, do pish alkool, okay, do jesh i lumtur për disa minuta, për disa orë, mirë po prapë nesër e ke të njëjtën. Prapë do përballesh me të njëjtat probleme, nuk i ka zgjidhur ajo probleme. Ndërsa e katërta, të cilën ne rekomandojmë, është metoda e lirimit, e cila të lejon që ta lirosh vetë emocione. Dhe është interesante se gjithmonë para çdo seminari ndodhte e njëjta, edhe përderisa shumë gjëra në jetën time u përsëriteshin. Unë doja ta gjej se ku është rënja dhe cili është problemi dhe pse nuk e kam mësuar akoma këtë mësim.